i rrezikshëm në fakt hyn të sportet ekstreme. Kemi arrit me disiplinë dhe precizionit, kemi arrit Kosovën me prunë në vendin e 5 në botë. Po, unë jam Fanel Shala, jam kryetari i klubit Shqiponia të Kastriotit, jam antar i bordit federatës, si dhe jam kryetari i komisionit për paramotor në Kosovë, disiplina e paramotor. Po, fillimet e mija i kam qysh në vitin 2014, tash po bëj 10 vite, dhe tash ka që prej vitit 2017 që kom hap klubin, dhe tash një mëroj një numër të konsiderushëm të pilotëve dhe pilotëve të reja dhe studentëve të rinë në klubin tim. Po sigurisht është një diçka ndryshe, është një diçka që është përjetim që nuk harrohet. Do të thonë me dalë një diçka që e ke dashur gjithmonë, edhe ke arritë, ke pas veç imagjinat një kohë dhe pas një kohë ke mri me bon që ato që e ke dashur, ajo është një diçka e pa imagjinueshme, është diçka shumë eksperiencë e veçantë. Po, ky sport ndahet në disa disiplina, do të thotë ka disiplinën e paramotorëve, disiplinën e cross distance, do të thotë fluturim me distancë, precizion, këta që po bëjmë ne sot, do të thotë përgatitemi për gara ndërkombëtare. Edhe ka dhe disiplinën e shumë disiplinën e tjera, se aeronautika është një disiplinë fushë shumë e gjanë, dhe në studim është studim veti. Mirë, po këto që na i bëjmë tash, këto edhe po ju të regoj, do të thotë për disiplinën. Zakonisht unë jam pilot i precizionit që e përfasoj shtetin tonë në arenën ndërkombëtare. Dhe kjo është disiplina që unë e praktikoj edhe ushtroj sa më shumë. Po të njëjtën kohë kam edhe studentat me vete që non stop i marrë edhe këta me i po dhe eksperiencat e mija, po edhe këta me u stërvit për nivellet fillestare, tu fillu prej ligës ekipore që i kemë rana Kosovës, e të vazhdu në kampionat kombëtar dhe me dalë në arenën ndërkombëtare. I rrezikshëm në fakt hyn të sportet ekstreme, mirë po rrezikshmëria e tij varet në atë sa dëgjon njëri dhe sa i përshtatet kushteve të motit, se na varemi shumë prej kushteve të motit dhe nëse i përshtatëm e aty në qka janë regulore për këtë sport dhe e ngojmë ata që kanë eksperiencë matë madhe, dhe me thonë rrezikshmëria janë shumë e vogël të kë. Mirë po nëse dalëm edhe sfidojmë kushte që nuk janë normale për këto, atëherë është risku jonë që na duhet me e bajtë mi vetë. Nuk është një diçka që ty po të shkakton në koha, po ti po e sfidon një diçka matë madhe, sikur është njëjtë, sikur me veturë nëse është kilometrat në rrugë me shku 120, ti shkon me 220, atëherë ti po kërkon një diçka ma shumë. Edhe është risku ju taj që mundesh me bo damin shumë matë madhë se ajo që është e lejme. Por nëse janë me smundje kronike, për shumë me smundje zemrës ose diçka që mundet një shkaktu një atak të momentit, të ata nuk rekomandohet, për nërishë se cilë njëri mund me provu, nuk do me thonë vetëm me mësu këton si sport, po për me provu janë instruktorat e licencun që kanë mundësi me bo fluturime, dyshe, me instruktor, se cilë njëri mund me provu vetëm ata që kanë probleme ose smundje që mund me shkaktu në diçkat momentit nërë, atyne nuk ju rekomandohet. Për nërishët gjithë tjerët mund me e provu si sport. Po në fakt shkojmë në krejtë botën. Këtë vitë kemi pas garat në Tajland, Kazakistan, Turki, tashë kemë Gjermani, kemë Qeki, Kroaci, dhe të gjitha vendet se jemë në top 4 pilotat e bodë, po mënej të Kosovës, që jemë të parë, unë edhe vla jam i gjeni, kemë edhe 2 pilotat tjere dhe tonë edhe Eduardin që jenë 4 shëtë parë, edhe na jemë këta pilotat që e përfatsojmë faktë venin ku ka garat këti nivelli, edhe kemi arritë me disiplinën e precizionit, kemi arritë Kosovën me prunë e vendin e 5 në bodë, e unë për momentin jemë në top 10 pilotat e botës, ndërsa vla jemë është në top 30 pilotat e botës. Jo, ka shumë herë se unë e kam edhe veturën e klubit që i ka reklamat edhe dhe me thonë ma herët kem pas problem me taku njerët që i kanë fluturu. Unë e maj gjithmonë me reklama se ka njerët që shumë e donë fluturimin për nuk ka rritë asë një herë me në pa. Kam bërë shumë prezentime në për televizionë në gjithkunë dhe hala ka njerët që nuk e din që egzistojnë dikun. Edhe hala menojnë që është dikush i hujit të fluturu, jo na. Edhe për atë arsye unë e maj gjithmonë, ai që ka dëshirë pse jo, mu afru, instruktorit i kemë tonë, tash i kemë të licencunë, edhe kemë pajisjet mjaftueshme për me mujtë me zhvillu shumë mirë këtë sport,
edhe me janë të modelet e funit të pajisjeve që shfrytëzohen do të thotë edhe nëpër botë sot. Unë jam Anisa Shalan. Sa vjeç je? Jam 13 vjeçare. Unë kam fillu me ushtru që nga mosha 6 vjeçare që kam provu për herë të parë me babin. Pastaj kam ushtru në tokë edhe tash që një vjetë e gjysëm, gati 2, flyturoj vetë. Unë jam Ardo Shala dhe kam 13 vjeç. Unë me parashutizëm merrem që si vogël, ama për që 2 vjeç jam konstant. Unë tut ka pak, kam pas pak emocione, po tash shumë mirë. Unë mentalisht jetoj në Hamburg të Gjermanisë, gjindem për pushime tash këtu. Do më thonë ti pak parë, në tregove që je ardhë këtu ekstra veç për... Pa, ekstra vetëm për me flyturu me Farnolin. Më mësu me Farnolin, se me flyturu, po... S'pari më mësu, tani me flyturu.